15 vjeçare ka rënë viktimë e dhunës me bazë racore në Greqi. Ngjarja ka ndodhur në sheshin e Peristerit në Athinë, ku i riu shqiptar është rrahur nga babai një shoku të klasës në pranitë të 10 fëmijëve të tjerë. Në videon e transmetuar nga mediat greke shihet 12 vjeçari shqiptar i shtrirë në tokë dhe babai i shoku të klasës së tij që e dhunon. Pas këti sulmi, i riu me origjinë shqiptare u dërguar në spitalin e fëmijëve, ku mori ndihmën e nevojshme për disa fraktura në qafë dhe këmbë. Duke folur për televizionin grek Antena 1, i riu shqiptar tregon se ishte duke shëtitur me biçiklet kur është sulmuar nga shoku i klasës dhe babai i tij. Erdhi me të bërtitura dhe më qelloi, dhe më pas më hodhi në tokë. Pastaj erdhi babai i tij, më shtyn dhe më kap, dhe më vërplas kokën në tokë. Mëtej i tregon se në mënyrë të vazhdueshme, shoku grek i klasës e ofendon për shkak të origjinës dhe i kërkon shokëve të tjerë të klasës që të mos i bëjnë shoqëri. Më vrizhi jat hora mu? Më ofendon për vendin e origjinës. Babai i tij më ka bërtitur.